Për shumë. Le mos janë to janë provokime, i ka që provokime të këtyre do hamë, po jem të rezidje. Ato si maj men unë plak, jo ti. Bashk krevatje. I kush i mbajti? Bashk krevatje. Be kush bashk krevatja ime? Dje e formuluat. Pa të mja, e thash me zë të lartë, unë, se thash me zë të ulët. Bashk krevatja. Atë e kam thonë gjatë ditës unë. Është bashk krevatja ime. Filluat me komente. Pa tjetër, për gjithë. Po. Po ti je grupi jo, më ti s'ke që ti çka ke ti? Ti je joni. Si je joni, e? I ke re? Re, Jo, dole, s'isha nacional. dole? Si isha nacional. Për ty s'folëm ne, çka ke, çka problem ke ti? Fole me kode. Me kode flitet? Në këtë lojë, se si? E që bisede ishte, është fantastike, vlla, unë se riprodhoj dot. Sa i provoj do kokë. Për shembull, mamën që i thash prapë gjë, e kape? Që, se i thash diçka pra për Po, si ishte përfundimi? pozitiv. Për këmë? Varet për çfarë gjëje. se. Rregulloj mikrofonin e shpejt. Po, në rregull. U kuptu qartë, kishte dalë zinxhiri. Kishte dalë zinxhiri bicikletës. Zinxhiri pra. Dalë zinxhiri këtu, dhe them unë, ka dalë zinxhiri bicikletës. Ja dhe mesazhin. Mos provoko. Ja dhe mesazhin. Mos provoko. Jo, unë do provokoj se për atë kemi ardhur. Po unë e di që do provokoj, po them mos provoko. I dhe mesazhet. I ndave detyrat. Fare. Po, është përcjell. Është përcjell. Janë aq inteligjentë të aftë të kuptojnë ça duhet, ça duam dhe ça do bëjmë. Po. Jemi pra këtu. Sugjerimin edhe, Jemi në lojë. loja po ndahet. Grupet po ndahen. Ja. Grup nuk kemi. S'kemi grup. S'ka grup akoma. Po pra, ose s'ka grup, ose jemi një grup. Stine, do E, janë bësh duke u formuar. podcaste me mua sot? 2 Kur? 2.2 grupe. Është 2.2. 2.2. Kush është dyti? Janë i dyshe. Ma respekton mirë. Janë i dyshe që tenton grupin e parë, po s'është që afron dot. Jo dy, jo pikë dyshin. Unë. Po, sa edhe po dhe ty. Po. Pse ke edhe ti podcast? Ku e ke? Ti grup, a? Ja. Si quhet? Ta shkri grupin. Do bëj kështu. Ta shkri grupin. Do ta shkri grupin. Ose nuk si e ka emrin podcastit? Do të na bashkohesh një ditë? Kështu do me thënë me ftesë. Unë kam pa këpuc Me me grupin. Selin. Në grupin e kujt më? Pa këpuc Grupin me tim. Selin. Jam më plak. Unë jam pa grup apo? Ja, unë e kam i grup. Jo pa doreza, pa Ndihesh i këpuc. përjashtuar Unë e kam në i grup. bisedat, Unë e kam i grup. në bisedat e grupit. Unë e kam i grup. Po ti e ke edhe jashtë atë grupin. Kot. Unë e kam i grup. Ky ishte Po e ke edhe përgjigjja. jashtë atë grupin, është kot. Unë e kam atë grup. Po nuk argëtohesh. Me grupin? Do kërkosh. Unë plak. Do kërkosh. Ai grup ndryshe. është super grup. Jeni, po pra jeni super, po çështja është që jeni super edhe jashtë. A ti do me na bot vetëm rena super? Duhet me qenë Po jam mrena, grup, më. do mërzitesh, Unë me grup jam. do mërzitesh. Me kë? Me grupin Po kurse jam mërzit gjithë këtë kohë? do mërzitesh. Ja, mos po ba. S'ke fajti se më thanë mu rregullo mikrofonin, s'than ty. Me Selinën nuk mërzitesh, po. Me bashkë krevatën time? Nga të bëj ky pastaj. Edhe Dali nga nesër. dera vet. Jo, edhe sot. Jo ti, jo ti. Po grupi jot. Ti edhe pik dyshi, të afrohet. Se qa ndodh? E refuzut Është the pik dyshin? queen. Është the queen. Është the Kush është queen. Big Dyshi? E, dina i kush është pik dyshi, po ha. Për momentin nuk jam brenda. Po është. S'ka shante, plak, është sinergji, është, nuk e di, është një kimi shumë e fortë. Po ti s'ke dëgju asgjë. Është provokimi që futesh ti, le, ti ishe të gërrit. Ti? Nuk gërhas. Shiko, asnjëri s'duhet të thotë në jetën Nuk e tij gërras. që nuk gërras, se nuk e dëgjon. Nuk gërhas. Ah, kështu kote, që unë jam i kuq. Jo më je i ver, jam i kuq. Ah, mirë, fito ti se do ti. Ja, ashtu, ja.